Ky segment u mundësua pjesërish nga Sunny Shores Travel. Për bileta aerore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Të dashur teleshikues, e ju përshëndes këtu nga Tirana, ku për herë të parë më jepet mundësia t'ju përcjell emisionin kaq të dashur për shqiptarët me banim në Kanada, pasqyrën shqiptare. Edhe me që ky është një rast shumë i veçantë, edhe materialin për sot e kemi zgjedhur të tillë, pra të veçantë. Në qendër të minutave të sotme do të jetë Shkodra. Të gjithë dim rolin e saj si pionjere e kulturës, sportit dhe artit shqiptar. Ka qenë Shkodra pra, qyteti ku fotografia, teatri, muzika orkestrale, ciklizmi, futbolli dhe shumë veprimtarit të tjera u futën për erë të parë, u kultivuan dhe u zhvilluan me shumë sukses. Sot do të përqendrohemi në dy anë shumë të spikatura të kulturës e këtij qyteti, mikpritjen dhe gatimin. Por më parë, bloku i reklamave. Qikurse është larguar prej Shqipërisë në vitet 80, nuk ishtë ndarë as mendja dhe as shpirti nga vendlindje t'i e dashur Shkodra. Quhet John Duke Gilaj. Pamjet janë marrë gjatë bisedës që a i zhvilloj me bashkëpunëtorin ton e sateliti shtatorin e këti viti. Në vitin 2001, John i kthehet në Shqipëri me një plan të qartë, të ngrejë në Shkodër një lokal muze, ku të ketë mundësi të shpalos vlerat më të mira etnografike të zonës. Lajmi për restorant hotel muze Traditën, shumë shpejt merdhen dhe tashmë për disa vjetësh është përfshirë në të gjitha guida turistike serioze mbi Shqipërinë. Shkodrës i shtohet kështu edhe një tjetër stoli kulturore. Gjon, të përgëzoj për gjithë këtë ndërmarje kaq të veçantë dhe kaq interesante që ju keni bërë këtu në këtë shtëpi. E kujt është kjo shtëpi? Shtëpia është ish shkrimtarit Filip Shiroka, i cili është i njoftun kryesisht në Shkodër, por që edhe në pjesën tjetër të Shqipërisë të Kosovës. Ju këtu keni ndërtuar biznesin tuaj, po ajo që të tërheq vëmendjen dhe që është vërtet e veçantë që të bie tepër në sy është ekspozimi mjaft objekteve shumë të rëndësishme me vlera kulturore, etnografike, historike, një gjë vërtet e rrallë. Si ju lindi ideja për ta ndërtuar një objekt të tillë? Kryesisht shtëpitë e vjetra shkodrane, sidomos ato katolike, kishin për masa shumë të mëlaja dhe një për ty njështë edhe fje shpje Filip Shirok që i kalon më vonë më në duart e i krajeve që ishin edhe ata krat djath të Lyç Gurakuqit. Shu që veç shpje kishte disa elemente që në është disi transishëm, por që arkitektura ishte mjaft interesante, por një prej probleme kryesore ishte që shpje nuk ishte mbrojtur nga shteti shqiptar, i cili na lënte ne mundësin bashkëm disa adaptime dhe krahas arkitekturës që ekzistonte, do pasuroshi fije ma shumë etnografia, fotografia dhe gastronomia, ma ne do ishin edhe pjesë plëcuse të cilat e bajnë shpirë me një shpirë të nëryshe nga shpirë të tjera. Sa vjetë keni punuar dërsa kjo shpirë pra mori këtë formë? Restaurimi shpirës është ba për 14 muaj, me një forcë të jashtëzakonshme, flasë që na kena punu gjithmonë 16 orë dhe ma shumë. Ma ne pjesë tjera gradualisht që do të që puna jo në lasë ka maru, na vazhdimisht do vazhdojmë të pasurojmë, nuk do lamë një metrë katërorë, ma mirë me thanë, pa një objekt gjithmonë mrena kufive të Shqipërisë, pra nuk kena asë njëherë një objekt që vjen nga një kulturë tjetër, pra çdo gjë i përket vendit tonë dhe kulturës, trashëgiminisë kulturore tonë. Gjon, ishte ideja juaj, apo dikush tjetër ta propozoi që të bënit këtë ndërtim? Fillimisht në është asë kisha këte ide, por që shkaset gjehen në një kishë të Montrealit në Palermo dhe ma vonë një vendim meret në Brysh në Belgjik. Në momentin që jam këthy nga Europa, jam këthy kreti binën me ato që do bashkë dhe se si dojë bashkë. Se ju keni qenë një shtetit? Por kam ikë në periudhën e komunizmit. Dhe jam këthy në 2001-shin përfundimisht. Shpirti, trupi dhe gjaku jam kanë shumë të lidhën me Shqipërinë gjithmonë, pa mërësisht se unë kisha ikë në një periull që jo shumë të përshtatshme, por që gjithmonë kam mandru për të këthy dhe për të kenë pjesë e venit, kulturës dhe gjaku tonë. Po dhe nuk jeni pishman, jeni knaqër këtu me punën të uaj? Jam shumë i knaqën pëse se në këte punë kam një pjesë shpirti teme dhe natyrisht që jam i knaqën.
gjon të vim te objekti i bisedës sonë. Çuditesh kur shikon kaq shumë objekte pafund, objekte të rralla, etnografike, objekte historike, të llojeve nga më të ndryshmit. Ku i ke gjetë gjon? Shqipëria fatmirësisht vjen kohë moderne me një etnografi shumë të pasur, ndoshta edhe me një arkitekturë të pasur, pse se një pjesë e madhe e Shqipërisë, sidomos Shkodra, ishte një kryqëzim ballkanik. Por etnografia është një pjesë tjetër e pasaportës shqiptare, që do të thotë që gratë dhe burrat, pavarësisht nga krahina që vishin, me kostumet që kishin, prezantoheshin zonën dhe krahinën që prej nga vinë. Kështu që thjesht duhesh pak shpirt, pak sakrificë, pak durim, ndoshta edhe pak lekë, edhe për t'i qu gjanat që do to që na nuk kena bënde e tash, vetëm gjysën e punë, si na shumë larga saj që duhet, përse si përfaqja shumë e madhe. Shpresojmë që një të ardhmet kena një muzej të vërtet, që bëhet faladerë në 1000 metrë katërorë, për cilin edhe aty nuk do arrim të prezentojmë përsosun pasurinë kombëtare, ose më mirë më thon pjesën kryesore të Veriut, sepse shqiptarët ishin shumë të pasur. Por fatkeqësisht trashëgimia kulturore shumë e vjetër i jep aty në mundësinë prapë sot që të varrosin me pjesë më të bukura të jetës tyre, kostumet më të bukura, do të thotë që ata i marrin alav me veti, që për cilën ne nuk jena të zot t'ja ndryshojmë mendin ose t'ja marrim, kështu që këtu më të vërtet ka shumë pjesë interesante, shumë pjesë unike. Duhet të theksoj që për disa vjet ne kena punu për të realizuar disa kostume të periudhës para Skënderbeut dhe ngjyrat e para Skënderbeut, cilat janë mjaft rëndësishme. Dihet që mbas vdekjes Skënderbeut shqiptarët ndryshuan shumë, sidomos ngjyrat, jo formën. Kështu që ne kena prurë tre kostume shumë të rralla, unike në botë sot. Ndoshta fal edhe shumë etnografëve shqiptar, fal edhe në Opçës një etnograf tjetër, më mirë më thënë një albanolog shqiptar, i cili përshkruan shumë mirë edhe ngjyrat të cilat përdorëshin për para vdekjes së Skënderbeut. Kështu që vetë ambienti vjen e bëhet edhe më interesant. Ju vini nga familje me tradita në këtë fushë? Familja jonë vjen nga një zonë që Edi Durham thotë, nëse i do një lirë të e vërtet, i gjanë këto anë. Normalisht familja jo nuk ishte e pasun për nga objekt, po ishte shumë e pasun në gjak dhe në identitet. Kurse pjesa tjetër thash që Shkodra ishte një qytet shumë i pasun, më mirë me thanë që në periudhën e Benedikut ishte një qytet që kishte lulzu. Gjon, jeni munduar të jepni një cobës historie këtu në ambjendet tuaja, apo thjesht i keni vendosur kështu si ekspoze, pa them, pa një lloj kriteri? Varet e njerëzit që vinë, ka njerëz që ju duhen vetëm pak minuta dhe ka njerëz që ju duhen shumë kohë. Pra për ata njerëz që dojnë të kërkojnë historinë, gjenë një pjesë historiet, pra ata njerëz që thjesht dojnë shikojnë vetëm një ekspozit, qofin thjesht një ekspozit. Me siguri vinë shumë jo vetëm vizitorë, por edhe bujtës, këtat huaj që vinë, ose edhe një vëndës, si shprehen ata për atë që ka shohin këtu në këtë ambjent? Nëse do flasë për vendasit, jam mirë njohë, pëse një pjesë e madhe shqiptarve janë më shtetës tonë, do të që pa këte klientelë nuk do të kishim arrit të ishim në këte moment sot, por pjesë e dërmunë se klientelës tonë janë të huaj, njerë që kanë arritë edhe shkallën e modernizimit edhe kërkojnë, ose më mirë me thanë janë në kërkim të kulturës dhe të trashëgimisë kulturore shqiptare. Objekti bëhet interesant kur ka një hotel, ka një muze, ka një bar, një restoran tradicional, dhe krahas kësaj kanë edhe shumë informacion kryesisht për zonat malore, pra që do të thotë që tradita është një piknisje për Veriun, dhe njohja jonë është shumë mirë me të gjitha bujtinat që ka pëthethi, Valbona, Vërmoshi, Komani e tje. Që do të thotë që piknisja është këtu dhe gjithmonë turistat gjenë informacion bolë shumë që dhe për krahinat e tjera. Pavarësisht që ju e keni biznesin tuaj këtë, kjo për nga vlerat i kalon cagjet e, si më thonë, shprehjes e një individi. Do deshta të di që raport keni ju me pushtetin e këtu shumë, lidhur me atë që ka merrni përsi për të trajtoni në ambjente tuaj, thatë që e keni si muze. Po them, zyrtarët e këtushëm, sa e vlerësojnë
këtë punë? A ju kanë ndihmuar ata që ju, domethënë, jeni në nivele të një muzeu tamam, po them profesionist? Problemi është se Shqipëria sot është në një tranzicion shumë të madh ekonomik, ose më mirë më thënë në një boom, nga një diktaturë e egër në një kapitalizëm ndoshta pak të egër. Kështu që problemet sociale janë as të mëdha sa ndoshta shteti sot nuk e ka kthyer ala shikimin nga këto vlera gjigande për kombin, por që jam i bindur që këta pushtetarë janë mirënjohës për punën që na bëjmë, dhe ndoshta një buzëqeshje që nuk do thot pak. Gjon, vinë të huaj turistë, me siguri lënë shënimet e tyre në librin të huaj të përshtypjeve, keni fiksuar ndonjë mbresë të tyre? Ndoshta përshtypja këtyre njerëzve, kryesisht dëshira jonë e madhe, na bën që ta vazhdojmë rrugën, pse fjalët dhe komplimentet janë të jashtëzakonshme të mëdha, sa me të vërtetë njeriu nga njerëz pa fituar zë, njihet shumë mirë, pse fjala mirë është ajo që të jep shpresë dhe të jep kurajë për të vazhduar punën që kena nisë. Edhe diçka tjetër të fundit, lutem, me që në këtë intervistë po e marrim për televizionin shqiptar në Kanada, për programin Pasqyra Shqiptare, ajo këtë vit mbush 10 vjetorin e transmetimit të parë të saj. Do deshëm një përshëndetje nga ana juaj për të gjithë televizionistët atje. Gjithsesi, ju falenderoj për intervistën dhe ju uroj mirëseardhje. Kurse bashkëdhëtarëve ose njerëzve të gjakut që Allahu ju uroj tanë të mirë, por që kryesisht të gjithë shqiptarët që morën shkollat e larta dhe që kishin rezultate shumë të mira, u larguan për në Kanada. Kjo ishte një zgjuarësi e shtetit kanadez, por që ka kriju një vakum të jashtëzakonshëm të kombi shqiptarë, ose ma mirë me thanë njerëzit e paft metën këtu për drejtu një vend shumë të pasun, dhe njerëzit e Zot dhe ata që kërkuan liri ma shumë mundësi zjedhët ma shumë u larguan kryesisht edhe drejt Kanadas. Gjithsesi ju uroj tanë të mirë. Ju faleminderit për gjithçka që treguat, nga dëshmërinë tuaj që treguat për ne. Dhe ju. Ky rrezikzi po jep shpirtin për hatër të pasqyrës shqiptare televizionit tonë në Kanada, në Toronto. Edhe se të bëbë mohet a Ilir Lena, i cili dhe urdhën që ky të hahet tafë krapit në shkodë. Të shti zëdni i meri, kam prej thikat dhe kam zënë procedurën që e bëjmë në shkodronë. Ju atje boni si të dëri, na bëjmë këtë në. I meri të shti papastrash. Po marrem krapin dhe po qëmë lavamen dhe po pastrojmë, po bëmë gati, po dajmë kulma kulma dhe po përgatisim për me fut fort. Kur zhvjen mik e satë në shpia shkodrone, nërimi maj madhë si mund t'i bësh është me inëzjerë një tavë krapin. Këti në shkodrë i thërë krap, po me ven, po t'i që pas më kap. Për këtë ti dikur më shokë, kanë pas dhënë 3 ditar tokë. Nërkohë sa Ymeri po bën kurma kurma, e shohë se në uzhinjere po përgatit që në thonë iqin, si i dhe të sipër. Dhe në zajmë. Edhe Zoja shpjegon se qëfar i hedhim në shkodron, që e përgatisim me qëfar iqin. Sepse kur të hajmë, na, zëtni ben, edhe ti zëtni e satë, ma shumë ka me të dhëjmë langu që i pëmarën, se sa kurmi. Kas i mje edhe i shishëm del, kërë që i përgatit Zoja. Me qa bënë kështë i nusë e mirët? Qip. Qip. Domate. Domate. Udër. Erza, biber. Erza, biber. Spes djekës. Pajullinit. Pistil. Pistil i bëmë. Rosmarin, si do në jetëm gjithë larit. Gjithë larit. Rosmarin. Ufu. Gjitha këta përgatitën. Edhe një godë, e gjysë godë, përse një godë venë. Një godë venë, pras 180 gram, 200 gram. 200 gram venë, si tjetë krapi. Rështohet në tepsi edhe putët piqe. Rështohet, në bashojmë në rështimit, për tani po përgatitet iqi. Iqi. Gjithë procedura përfëndon për 3 shërgore dhe kalen pjatë.
Shkodranët janë të rathum në uj, ju e dini Liseni Shkodrës, Kiri, Buna, Drini, tu ka peshk vazhdimisht. Dhe Shkodranët janë mësu me peshk. Dhe peshk është i këshilushëm, me thanë drejtëm. Si këshilushëm edhe për njerë jonë. Më hangër dy herë i një avë pak s'pakur. Ndoshta edhe humorin që kena në Shkodranë për këti krapit e kena, nuk dihet historia krapit. Pse, a këndi zikur thënë, në kur dëna me shabe, le thëjmë ik marë krap. E në fakt nërojmë mikun me këte. E thëjmë ik marë krap, se i bënë si krap, si më thënë. Krap i thëjmë në kur i bënë si i djatë, si më thënë. Shqeqeri hidhët për me heqë i thinë në langut? Të ko ka krapit, ka një si kocë kështu, të amëthi, edhe i duhet mu heqë se zmanë. Se. Jo shë sërë të sa hodhi zoja, bët duhet një thësë edhe nuk e mund krapin. Marova domaten edhe qepa që u bë, hudër, ta shkolla kryp, sheqer, ufull, pak kështu erza biber, edhe ujë du t'i hellim pak ujë se do t'zin langët ose kështu kja shtarët. Se vjen e trashohet vetit, e to zi e to e langu me gjithë qepin e domaten trashohet vetit, me gjithë krap. Edhe mërë shijet e në bashkë. Sa lihet të zije me gjithë krapin, bro? Sa ko? Gjysore dënë. Ishte në bashkull, mërë? Po. Që ka edhe femën? Krapi. Qëllaj mashkull, maj mire për të përgatit i tavë Shkodranë. Tashti tava është gati për të futur në furrë? Është gati për të futur në furrë. Masi unë i kërkova pak langën, kishte nevoj për pak hudër. Me qiti fjema tepër dhe tashti unë pa pregatis një hudër, komplet një kaptin hudër për ta hjellë tavës që të banat pak ma ashish. Dy krapit ka i fi e rëndësi, i serviret i herë më të mallit edhe i që din për me hangër. Se kryti krapit ka 448 ndarje, që këtë rralë kush e din. Ja, mu më shmanim se unë nuk e kam hangër kërë zdi me hangër, se mu më hanë baba, kam babin gjallë, me më hanë baba. Edhe herë që ju mëna me hangër se ishte baba në tenon të një kushëni që i zotit dajen, më hangër i daja. Për nere mare sa të pjerunin mërë, për sa të peshku me pjerun mërë, peshku edhe gruja kapin me dorë.